Sot sa Imir Habili lëshoj në salën e gjyqit dy akuza bombë me kodin e mafias për Edvin Mafin dhe Olci Xhibragën nga një ran dhe Fatmir Drogën e geron trafikun nga ana tjetër. Deklaratat bombë, kod mafios të Sajmir Habilit ishin si vion. E para, në raport me politikën, Edi Rama është shefi madh. Mesazhet e koduara, ish ministri nxjerr foton me Ramën në gjyq. Unë i pandehur se shita makinën, të tjerë më vëllezër trafikant s'mbajnë përgjegjësi. Mesazhet e Tahirit në gjyq. Me këto mesazhe të koduara Sajmir Habili deklaroi: "Politika e kanabizimit të vendit ishte e Edvinit, jo e imja." Pra, unë zbatova porositë e shefit të madh të gjykatës. Përveç kësaj, ai akuzon direkt Ramën dhe Xhafën që nuk mbajnë përgjegjësi për vëllezrit trafikant Olcin dhe Geronin. Sajmir Habili nuk kërcënon vetëm Xhafën për Geronin, siç po përpiqet Fuga dhe Don Djalla Gaçio të manipulojnë në media, pasi ai qëllimisht nuk thot tjetri me vëlla trafikant, por foli në shumës. Të tjerë me vëllezër trafikant dhe këtu fjala është personalisht për Edvin Mafin dhe Olci Xhibragën dhe Fatmir Drogën dhe Agron Geron trafikun. Morali, guxoni të më dënoni, do t'ju marr me vete me gjithë vëllezrit tuaj trafikant.